gruja që 20 e sot, 20 vjetë, thash mu ka bo si vloj i vogull, pali. A më dëshmën e lezurit van? Po, dëshirë, suspendim grua, politik, fshat, krim, bank, para, qeveri, miqësi. Kërejta e parthakojnë bot kuptimin, jo ditor, po një njëri. Dëshira, a kite? Po. Une jo. E qa? Gjithë kur shka. Këti kem ka dytë me dëshira. Po qysh s'kam mëre. Oh, me ti kaldu dëshira, të kam. Vazhdo ti me dëshira tua. Suspendem për që të foli, që tash te gruja, me grun, për të kështë tema grave, kom qef si temen e grave me trajtu si shobiz, ati me grun kur të foli me kështu, kur shkoj musafire, sen. Gruja ka një vla, së përdu mja për me nëmë, po është maj vjetër se une, edhe unë kom qef me kunatat e grus, ati më shkon më abjeti shumë. Edhe thash, ba, edhe mu më gruja që 20 e sot, 20 vjetë, thash mu ka bo si vla i vogull, vali. Thash e ty që shtu ka bo, unika jo, dhe ishtë në tonë edhe, tha mu e, tha si dera mu ka bo. Ko, ko, qele gur gojen. Qele gur i gojen. A pet vla, vla, dhe qysh. Që ke e dyta. Qysh bro, tha, a si dira, tha, ky a pet vla, tha, ti si dira, tha, më bona. Vla, ja, për të pet, që të dykon, dhe për shabi. Po, në fshat i blitë, që jemi i fshatit Lashtic, Gjilanit, krem nuk umlit kur gjem me krimin, heq. Kur si më konë, heq as policia, se në ardhëm, në ardhëm. Bank, s'kom punu kur. S'kom thuj kur bank? Para, po, kom sa du, që jemi multimilionar. Qeveris, s'kom punu as njëherë, jarë anë ati kom pas gjithë. Halo, dhe sot i kom malbine, kom kryo jaran. Edhe, që në pan kom, falë. Ku për shkën? Me respektu. Për Albinin, a? A ke për Albinin që kjo? Po, naturisht, po, për ko? Albinin, a e ki shumë jaran? Po, kanë thirë, da, ke di që kanë thirë edhe kë president Joe Biden e ka thirë me po fushat, ashtë në Amerikë për të. So, në rezik mi u përgjedit. Albinin e kanë thirë. Fushat. Qa s'pëdesh e ti për politikë? Jo, s'pëdesh, për një me, nuk e ti një qëtë lëngë. Jo, më ne. Se në lojmet nuk i dina, në i dina shumë bizin që to... Sa jo po në Shqipnin, Macedonin, në Zvicër, i fitoj zxedjet, në Britani, po, ta shë kanë thirë edhe në shtetët të bashku me me... Hajim, e qëfar Ridvani? Asë për të një përnime. Shumë Ridvani është, ta? Joe Biden, ej! Po të ndëgjojnë? Joe Biden, ai që ka thonë, dikur, presidentit, tha që, ku që ka shpallë pavarësin? Hashimi, apo? Po. Me 17 shkurt 2008, kryeministri i Kosovës, atë kohë që më thonë, që i ka thonë George Washington, kjo i ka thirë Albinin minimum e bo fushat në Amerikë. Kjo është shumë interesant. Te suspendimi, kom dhe qka me thonë për suspendimi. Këto ki qka thonë? A, dhe me thonë, per këta tim, është si me hongër biftek. Jo, bre. A e që, a ju hongër bifteku, a jo anë bifte, ku a ushimet e detit? A s'bën dy ata? A s'bën dy ata, se mi dasi mi vrahë. Po, një përsa si dube pas, një farë, njësh, ma shumë, ka detin ja ka... Ollaj mas bifte këtë. Ollaj mas bifte këtë, se nështë ta që s'pën a bjerë shumë detit. Dëllinguini me pruta detit. Boni, ja, po dhe të dy ata, la, po dhe. Po ty t'bjerë pak ma shpesh me shkun detit. Po që, po, jo, një, se je i suspendum, ki vakë ma shumë. Jo, po, kena, kena, këtu është basi e Kremlu, ka na jep sa 4 muna qënë, dhe ma thonë këtu e në Dubaj, e këtë venat e botës në shëtikë në vëdhe. Falem mire s'pëtyjnë, s'alo me e keqë.